Rikthehemi në transmetim të drejt për drejt dhe me njerë shkojmë në Berat, është Ministri Klosi, aty do të ndjekim. Mirëdita, jemi gjatë gjithë ditës në qarkun e Beratit, ku së bashku me shtabin e prefekturës, po ndjekim të gjithë dinamikën e zhvillimit të problemeve të ditës. Kemi evakuuar nëpërmjet forcave të rendit një numër konsiderueshëm familjesh nga zona e qytetit, pasi fryrja e lumit është në masën e saj kritike. Bashku me kryetarin e Bashkisë Urës dhe Agrorore kemi bërë procesin e pastrimit të disa kanale kryesore, duke përpjekur që të sigurojmë një rrjedhje të lumit në mënyrë të konsiderueshme drejt pozicionit normal. Dhe po ashtu bashku me prefektin dhe me grupin e deputetëve jemi duke ndjekur problematikat të caktuara gjatë gjithë qarkut. Për momentin problematikat më të theksuara janë në Bashkinë e Urës dhe Agrorore, ku pranë lumit të tashmë të fryrë dhe gati në shpërtim ka një numër shumë madh biznesesh dhe zonash të banuara. Kërkojmë sa më shumë evakuim të njerëzve dhe të dëshmëri më të madhe të gjithë strukturave shtetërore për të informuar njerëzit të shkarkuar dhe për të ndjekur problematikat më në detaj. Në zonën e Çorovotës, në Skafar, kemi problematikën e ujitësisë së qytetit, ku nga fryrjet e mëdha të ujërave rrezikohet ujitësia e qytetit, megjithatë bashkia është tashmë në krye të detyrës duke ndjekur procesin në vazhdimsi. Për sa i përket qytetit Beratit, mund ta shikoni edhe nga nëpërmjet televizionit tuaj, fryrja e lumit është në masën e tij më kritike të mundshme. Prandaj edhe në Bashkinë e Beratit, por shumë me strukturat e prefekturës, po punojmë për evidentimin e gjithë bizneseve që mund të preken nga një dalje e mundshme e lumit nga rrjedha historike dhe po ashtu me njoftimin e zonave të populluara në mënyrë të pa rregull, pak do doja ta thoja këtë, buzë lumit, dhe mos në zonë e Uznovës edhe në Ish Pjeshore, ku problematika është më e theksuar. Për sa i përket ditës në vazhdim, ne do t'ju vazhdojmë të informojmë në mjet televizionit tuaj, pas të donim shumë të bëjmë thirrje qytetarëve, bizneseve që të përgatiten nga një moment edhe më kritik se ky që ndodhet. Por përsëri do të thoya që investimet e realizuara në shtratin e lumit, hapja e pastrimi i lumit, hapja e urës së Goricës ka bërë tashmë që qyteti mos mbytet dhe pashtu investimi shumë i madh i bërë në skarpatet e lumit në urën vajgërore, ka dhënë efektet e saj të padiskutueshme. Një zonë e cila prej 20 vitesh mbytej sa herë që kishte një rreshësi, sot konsiston e mbrojtur dhe prandaj vazhdojmë të bëjmë thirrje. Kemi shpërndarë të gjithë inspektorët e mjedisit të gjithë Shqipërinë, inspektorët e zonave të mbrojtura, për të parë problematikat në detaj në të gjithë Shqipërinë për t'ju informuar. Për sa i përket qarkut të Beratit, të dy institucionet, edhe prefektura edhe organet e rendit janë 24 orë në 24 në shërbim qytetarëve, kryetarët e bashkive janë duke përpjekur që kemi një bashkëdiskutim dhe bashkëpunim edhe me kompaninë TAP, e cila po punon në zonë dhe me mjetet e saj, do donim të vazhdonim të hapnim sa më shumë kanale për të siguruar një rrjedhje të përgjithshme të lumit në zonat, sidomos në zonat që kemi më shumë të dëmsi qytetare edhe dëmsi biznes. Zotë Klosi, ju falenderojmë shumë. Po e Nida, ke pyetje? A kemi pyetje në studio për ministrin? Jo, përveç se ujësjellsi sa i rrezikuar është ujësjellsi nga prurjet në Çorovod, është rrezik i madh për ujësjellsin, çfarë pritet në orët në vijim? Nga biseda që patëm tani me kryetarin e bashkisë, është një situatë e cila po menaxhohet dhe po monitorohet, dhe shpresojmë që nuk do të ketë prurje më të mëdha ujë, të cilat do ta dëmtonin më shumë dhe do ta rrezikonin. Për sa i përket ujësjellsit të Beratit, drejtori i ujësjellsit të Beratit raportoi që ka një lloj turbullire në ujin e qytetit, cila është normale për momentin, sistemi është i mbrojtur dhe nuk kemi shqetësime. Për Skafare vazhdojmë të jemi të vëmendshëm për të ndjerë gjithë problematikat. Ajo që kemi thënë kaq shpejt kur është koha e thatë, po del tani që është koha e njoft, shkatrimi i burimeve natyrore, shkatrimi në mënyrë skandaloze i guroreve të qytetit, sidomos në zonën e Bogovës, rrezikon shumë për sa i përket vazhdimësisë të furnizimit të ujit. Vazhdojmë sot në këtë ditë të vështirë, të qëndrojmë përpara pra njerëzve, por dhe ashtu të bëjmë thirrje, që të jenë ata shumë të vëmendshëm dhe të ndjekin çdo njoftim që do të vijë nga
shtabi i emergjencave civile të ngritura në zyrën e prefektit. E qartë. Faleminderit shumë zoti Klosi për informacionin që përcollët. Faleminderit Eneida. Faleminderit juve. Ka një status në Facebook nga ana e zotit Vasili, Petrit Vasili, kreu grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të shpallet gjendja e jashtëzakonshme, të shpret akoma qeveria Shqipëria po përballet me një situatë shumë të rëndë në gjithë territorin me rreziqe shumë të mëdha për pronën dhe shëndetin e qytetarëve. Qeveria nuk shpall gjendjen e jashtëzakonshme. Çfarë pret? Situata rëndohet orë pasore, kryeministri duhet të jetë në ballë të shtabit të emergjencës dhe të marrë të ushtrojë përgjegjësitë e tij kushtetuese, politike dhe qytetare që nga zyra deri në drejtimin në terren. Kryeministri nuk mund të jetë komentator, të shpallet menjëherë gjendja e jashtëzakonshme, koha nuk pret, mira qytetar presin dorën dhe mbështetjen e shtetit, është reagimi i zotit Petrit Vasili, Lëvizja Socialiste për Integrim. Ndërkohë, informacionet më të fundit nga forcat ajrore, helikopterët e forcës ajrore evakuojnë edhe 2 persona të tjerë në Mallkuq të Fushkrujës, pra shkon në 7 numri i të evakuarve, vazhdon operacioni për evakuimin edhe të 2 personave të tjerë, deri tani në Mallkuq pra janë evakuar 7 persona. Po punohet përsëri për t'i ardhur në ndihmë personave të tjerë. Presim për të shkuar në një lidhje të drejtë për drejtë në Vlorë tani me Enrik Mehmetin. Enrik, përshëndetje, ku ndodhesh aktualisht? Përshëndetje, ndodhem aktualisht në bregun e lumit Vjos, aty ku pritet në minuta që të dalë lumi nga shtrati. Këtu shtabi i emergjencës vendosi që të ketë një evakuim, siç thamë edhe pa kontar, të rreth 1000 deri në 3000 persona, të cilët do të vendosen në pallatin e sportit dhe në konviktin e shkollës industriale. Ka një informacion që pritet që të vijë kryeministri, ende nuk është konfirmuar. Që do shikoj situatën nga afër, pasi qoftë që tal lumi thamë që ka një situatë vërtet alarmante dhe ketë në qytetar shtëpi të përmbytura. Janë 6 shatra që mund të prekin nga dalë lumi. Ndjekin për pak qaste edhe pamjet nga porti i Vlorës, është përmbytur, janë pamjet që propozon regjia tani, ju e shihni po Enrik? Pikërisht në portin e Vllasusit që janë të mbytur edhe zonat të ndryshme të qytetit të Vlorës, është të mbytur edhe porti i këtij qyteti, siç e shikoni edhe në pamje, e gjithë pjesa përpara zyrave, qoftë doganës, po qoftë portit, janë të mbytura ku uji ka kaluar 50 cm, por pavarësisht kësaj situate, kështu organizuar një punë e mirë në drejtimin në anën e doganës të drejtorit dhe çastmoni i cili një pjesë të doganive janë duke punuar së bashku me strukturat e portit të Vlorës në terren për të hapur dhe larguar ujë, ndërsa pjesa tjetër vijon punën në doganë. Ndërsa për sa i përket të tragjedisë të linjës, ka mbritur, ka bërë shkarkimin e pasagerëve dhe të bën ngarkimin në mënyrë normale, pavarësisht shifut që ka qenë më i qetë të ditën e sotme. Si të shikoni edhe në pamje, puna edhe pse porti është gati i përmbytur në këtë moment është gati sot, po shkak të dy bombave dhe punës në terren është duke u tërhequr ujë, puna po vijon që portin edhe qoftë edhe në doganën e qytetit të Vlorës. Për sa i përket qytetit brenda, ka pasur shumë sinjalizime të shtëpi të përmbytura, të cilit kanë hasur një problematikë të madhe për sa i përket zonave lagjes Kushtrimi, në lagjen 24 maj, blanki do të jenë mbas disa orësh ku do të ketë edhe banesa të tjera të cilat pritet që të preken nga këto përmbytje. Në rrugët e qytetit, ato që kanë qenë problematike vijon të jenë, si zona e njohur si Albania Romia, zona e Skenës, si dhe në afërsitë të shkollës së natë. Vetë bashkia dhe kryetari i saj po gjenden në zonën e Novoselës, ku këtu jo vetëm pritet që të hyjë ujë në shtëpi, por mendohet që mund të kaloj në disa, pra mund të kaloj edhe 2 metra ujë në disa prej këtyre shtëpive, gjë gjatë po tentohet të shpëtohet, tashmë në këto momente që ne duke folur, shumë efektiv policie janë duke trokitur në përdyer e banorëve të zonës, të cilët duhet të largohen nga shtëpitë e tyre, janë rreth 46 dhe nëse do të ketë banorë të cilët nuk do duan që të largohen nga banesat e tyre, ata do të largohen sërish nga ana efektive të politikës. Enrik, faleminderit për informacionin. Faleminderit dhe juve. Ndoqët Enrik Mehmetin, ndoqët edhe pamjet më të fundit e për cila prej ti në News24 është përmbytur edhe porti i Vlorës. Shëmbet ura në rrugën Krujqafshtam, është informacioni fundit, është një urë që siguron në fakt lidhjen me 5 fshatra një herësh, ndoshta do të kemi
lidhje të drejtë për drejta për të mësuar më tepër rreth situatës atje. Ndërkohë, i rikthehemi edhe një herë njoftimit të Bashkisë së Tiranës që ka të bëjë me ujin, me ujësjellës kanalizimet, rreshtet e dëndura që kanë përfshirë Tiranën, që prej mbrëmjes së djeshme dhe gjatë natës kanë shkaktuar turbullirë në liçenin e Bovillës, duke sjellë një situatë kritike në impiantin e përpunimit të ujit e përjedhoi në furnizimin me ujë për një pjesë të qytetit. Aktualisht nga matjet që stafi i ujësjellës kanalizimeve Tiranë kryen çdo 15 minuta, niveli i turbullirës në impiant rezulton 13.000 nga 50 apo 60 deri në 65 që duhet jetë normalisht për të futur në përpunim më pas për të shpërndarë në çezmat e qytetarëve. Për këtë arsye momentalisht impianti i përpunimit të ujit të liçenit të Bovillës është i stakuar. Situata në të cilën ndodhet impianti i Bovillës dhe niveli i turbullirës aty e tregon edhe video, në fakt video që është ofruar nga Bashkia e Tiranës, ne kemi ndjekur atë në minutat e mëparshme. Pavarësisht kësaj, ujësjellës kanalizime Tirana po shfrytëzon maksimalisht të gjitha burimet alternative, konkretisht burimet e Shënmërisë, Selitës, Bërxullit edhe Laknasit për të ulur sa të jetë e mundur mungesa e ujit pishëm për qytetarët e Tiranës deri në përmirësimin e situatës në Bovillë. Bashkia e Tiranës, njëherësh edhe ujësjellës kanalizimet, u bëjnë thirrje të gjithë qytetarëve të tregojnë të kujdesshëm me përdorimin e ujit të pishëm gjatë orëve në vijim, derisa turbullira e shkaktuar nga prurjet e mëdha e rrjedhjeve në liçenin e Bovillës të pastrohet dhe impianti të kthehet në punë në kapacitet të plot. Ujësjellës kanalizime Tirana kanë marrë masa duke furnizuar me bote në mënyrë të pandërprerë të gjitha institucionet e rëndësisë veçantë, sidomos spitalet, maternitetet, azilet dhe konviktet, në mënyrë që ky problem të mos ndikojë në ecurinë normale të punës së tyre. UKT ka në dispozicion 20 bote që furnizohen vazhdimisht me ujë të pishëm dhe shpërndahen në mënyrë të organizuar. Por për çdo problematik me ujin e pishëm, UKT ka në dispozicion numrin pa pagesë 0800 44 88, përfundon njoftimi i Bashkisë Tiranës, duke falendëruar të gjithë banorët e kryeqytetit për mirëkuptimin dhe durimin. Ndërkohë, ka informacione pra të cilat ne i përcollëm pak çaste më parë se është shëmbur ura në rrugën Krujë-Qafshtam. Ju po ndiqni tani edhe pamjet nga shëmbja e urës. Është një urë që siguron lidhjen me 5 fshatra. Është video më e fundit kjo që mbri në News24, shihni dëmtimin, shëmbjen totale të urës, gjë që bën të humbas komunikimi apo lidhja me 5 fshatrat. Është ura Krujë-Qafshtam. E pra, rreshjet e shumta, gurët që kanë rrëshqitur, intensiteti i madh kanë bërë që të shëmbet kjo urë. Mirë, kjo ishte video që ju ndoqët dhe informacionin më të fundit, ndërkohë për të tjera informacione do të kemi përsëri në lidhje të drejt për drejt Prenk Shotën tani. Prenk, përshëndetje. Përshëndetje. Shirat e rënd përveç përmbetjeve kanë shkaktuar dëme të mëdha edhe në rrëshqitin e dherëve dhe të gurëve në për rrugë të ndryshme nacionale, siç është edhe ky rast i fundit në rrugën Krujë-Qafshtam, ku përveç dherëve dhe gurëve që kanë bllokuar rrugën, janë shembur dhe një urë që lidhte pjesë të rrugës në Krujën. Si pasojë e kësaj, nga 5 fshatra janë bllokuar edhe nuk mund të lëvizin në drejtim të qytetit Krujës apo Bonselfi. Është e dyta urë që shembet pas asaj të urës mbi lumin Ndro që është shembur mbrëm gjatë natës dhe që ka izoluar tërë të zonë të fshatrave, të më thonë nga Shkuja deri në Milat. Fshirët kanë filluar të bien, ndonë të jo me në intensitet madh, por si dhe që tjetë këto janë premisat të kia, në qoftë se do të vazhdojnë. Situata edhe mund të ripërkeqësohet. E qartë. Ne në fakt e përmend edhe informacion për sa i takon urës, ne po ndiqnim edhe që çaste më parë pamjet, por për sa i takon situatës që ne folëm edhe më parë Prenk për evakuimet, aty ku është përqendruar vëmendja. Në fshatin Murqin po kryen evakuime me helikopter në ajri, por edhe me përdorimin e varkave të ndryshme që po nxirren familje të rrethuara nga uji. Në fakt ato kanë qenë në orën 6 të mëngjesit që bëjnë apel, por askush i ka dëgjuar dhe shimon në fund si duket erdhi momenti që ato po evakuohen
kanë çuar dëme të shumta jo në përbanesa, por edhe domethënë ato kanë qëndruar në ujë që nga mëngjesi deri tani. Në fshatin Murqin. Faleminderit Preng për informacionin që përcolle. Faleminderit dhe juve. Ndërkohë, një informacion i fundit, 10 banorë janë shpëtuar nga helikopteri në fshatin Mallkuç Bupq, është helikopteri që po operon në këto çaste, janë 2 në fakt, por ne kemi ndjekur edhe fotot e mbritura nga ajri, pra, janë fotot të cilat fokusojnë banesat e përmbytura, personat të cilët kanë tentuar të evakuohen, ka patur edhe vështirësi për evakuimin e tyre, ndodhen disa prej tyre në Taras në momentet e fokusuara në fotot janë shkrepur nga helikopteri, 2 helikopterët që janë në operacion në çastet që flasim për zonën ku po evakuohen banorët. Ndërkohë, ne kemi qenë për gjatë gjithë kohës në transmetim të drejt për drejt me lidhje direkte, gazetarët janë shpërndarë të gjithë në terren, Zoti Rama, kryeministri i vendit do të jetë në Fier, do të ketë dhe prononcim për andene, do ta ndjekim drejt për drejt, por për të bërë edhe një herë një përmbledhje nga e gjithë situata në të gjithë Shqipërinë, duke nisur me autostradën Tiranë-Durrës, e cila është rihapur pjesërisht rreth orës 7 të mëngjesit, pasi uji u tërhoq dhe punojësit e mirëmbajtjes ndërhyn me mjete të rënda për të larguar baltën nga rruga. Autostrada u përmbyt për orë të tëra, kur uji arriti në mbi 70 cm. Në këtë aks, policia rrugore devijoi lëvizjen e automjeteve në rrugën dytësore. Shumë persona në autostradë mbetën të bllokuar në automjetet e tyre, ndërsa bizneset përreth u përmbytën, në pamjet i përkasin mëngjesit sotëm, ku ende po hiqen automjetet, të cilat kanë qenë për gjatë gjithë natës të bllokuara aty. Situata ka qenë serioze edhe në zonën e Laknasit, e Valiasit, ku u përmbytën rreth 150 banesa në katet e para. Në ndihmë të banorëve shkuan forcat e ushtrisë, të cilat bën të mundur evakuimin e tyre. Rreth 400 forcat e ushtrisë u angazhuan gjatë gjithë natës për të ardhur në ndihmë banorëve të rrezikuar. Pra, keni ndjekur situatën e orëve të para të mëngjesit apo paraditja e sotme në autostradën Tiranë-Durrës, zona e City Parkut ka qenë problematike, Erion Skëndaj ka qenë tek disa biznese aty, por ka përcjellë edhe situatën nga të dyja kahet e rrugës, ndërsa në momentet që flasim po punohet për të hequr llumin dhe baltën e mbetur në disa centimetra në rrugë. Sa kaq ministri i brendshëm Fatmir Xhafaj është përplasur me banorët e përmbytur në autostradën Tiranë-Durrës, pamjet që sapo ndoqët, banorët dhe pronarët e bizneseve përgjatë autostradës Tiranë-Durrës janë hakryer ministrit Xhafaj me pretendimin se askush nuk ka shkuar për t'i ndihmuar. Ndjekim se çfarë ka thënë zoti Xhafaj, komunikimi që ka patur me banorët. Të prekurit nga përmbytjet në zonën përgjatë autostradës Tiranë-Durrës përplasen me Fatmir Xhafajin. Çfarë do bëjmë neve? Do bëjmë dikat? Një sekondë. Do dolën dikat neve, çfarë do bëjmë? Përmbyt 3 metra ujë me mbrapa. Ministri i brendshëm zbriti në terren për të inspektuar situatën, por përveç tmerrit që i pan syt, Xhafaj u gjen në lumin e akuzave të forta që vinin prej banorëve. Shumë ankoheshin se policia su kishte ardhur në ndihmë, ndërsa njëri prej tyre shpërtheu në lot, kur rrëfeu se shtëpia ishte përmbytur 7 herë. Edhe 7 vite radhës. Këtu në Gjokaj, tek mbikalimi aty poshtë. Vesh flasësh me bashkinë tash? Kam folur me bashkinë vit për vit. Edhe asnjë gjë. Vit për vit unë duhet ndroj mobilet, duhet ndroj çdo gjë në shtëpi. Është puno për ndroj mobilet. Urdhësh janë mbytur më mos zotri, a beson apo s'beson? Ne kemi patur prezencë, mbrëm kemi qenë këtu në bashkinë e Vorrës gjatë gjithë natës. Mirë, do ta merrni atë patjetër. Po. Nuk ka qenë asnjë. Deri në orën 2. Po kujt i ke thënë? Se nuk mund ta marrin me morë. Mirë, policia nuk dizë njërin telefon më. 12-s. Nuk ka dalë, ka qenë 16.497 telefonata. Mbrëm të administruara nga ne. Çfarë ta mundu zoti? Edhe një, mirë. Hajde. Pavarësisht se deputeti Xhafaj shprehu gatishmërinë për të ndihmuar, të dëmtuarit u treguan skeptik. Kërkoni taksa drejt që marr. Këto vrasë me ditën lekën, ku dëgjojmë lekën, këto vjedhim ne, do bëjmë. Pse më duhet vjedhësh? Po çfarë do bëjmë? Ku dëgjojmë? Bllokon llogari, bllokon të gjitha. Ku do vëdoni shkretëre? Ku do përmbytëm? Vetë mbyta. Rreshtet e dendura të 24 orëve të fundit shkaktuan përmbytje masive në zonë, si asnjëherë më para autostrada Tiranë-Durrës,
u shndërrua në një lumë të rrëmbyeshëm, duke marrë gjithçka përpara. Vjetra qytetarë u rrezikuan, pasi makinat e tyre u zhytën në ujë, sikurse jo pak ndërtesa e biznese u shkatëruan. Një tjetër informacion, shëndetësia është në gatishmëri në 2 misione shpëtimi në pak minuta. 2 gra me probleme akute shëndetësore janë transportuar para pak minutash pranë qendrës spitalore universitare fal ndërhyrjes së njësisë helikopterëve të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Një 53 vjeçare nga fshati Noj i Krujës, fshat i cili është krejtësisht i mbuluar nga ujë, u arrit të shpëtohej nga ekipi mjekëve dhe infermierëve në misionin e kryer në terren të vështirë. Aktualisht zonja po i nënshtrohet ndërhyrjes kirurgjikale në urgjencën e qendrës spitalore universitare të Tiranës. Një tjetër mision shpëtimi u krye para pak minutash në Zall Bastar, ku një 39 vjeçare u transportua në QSUT me probleme akute intoksikimi. Pra, të gjitha spitalet në vend janë në kapacitet të plot të mjekëve, të cilët janë në shërbim të gjithë qytetarëve që kanë probleme shëndetësore. Ju e ndoqët edhe përmes njoftimit, ku ka patur edhe transportim të tyre me helikopter, e po i nënshtrohen ndërhyrjes kirurgjikale në qendrën spitalore universitare të Tiranës. Vërshimi i ujit në pak minuta ka gjetur në befasi qindra familje në fshatrat e Fushë Krujës. Mesnata ka shënuar kulmin, kur ujërat përmbytën familjet dhe izoluan fshatrat që ndodhen pranë aeroportit të Rinasit. News24 ndoqi evakuimin e banorëve që ndodheshin në katet e dyta të shtëpive, ndërsa nuk mungoi as ndihma për një vajzë 9 vjeçare para dhe tetraplegjike e cila u shpëtua nga forcat e emergjencave civile. Ndjekim. Ndodhemi në zonën e Fushë Krujës, ku qindra banesa janë në ujë prej disa orësh. Këto janë forcat e emergjencave civile, të cilët në bashkëpunim me Bashkinë e Fushë Krujës po evakuojnë banorët, të cilët janë të shumt. Ata kanë hipur në katet e dyta për të shpëtuar, le të themi, përmbytjeve të bashkimit të 2 lumeve, siç është ai lumit Gjol dhe lumit Zez. Këto janë një prej familjeve në këto momente që po del nga banesa e tyre. Ambulancë zërvura. Ata marrin makinë vetë të qenë të ujë. Kafe baril, luli. Kafe baril. Jena mundu të majmë ngroft, gjatë kohës, them se mi. Ndërse, që probleme shëndetësore ka valë? Goza është paraplegjike, nuk e ecën, nuk flet, por nuk as ushqehet vetë. Në shtator ka bërë operacionin që kemi vënë tubin stomak. Edhe e ka domethënë komplet hapur, ushqehet nga tubi. Ka tubin stomak. Dhe sa kohësh ishte mbetur në banesë? Deri në 12:30 ka ardhur ujë. 12:30 natës. Dhe prej atë kohë kemi vetëm ka dash zoti që kemi pas katin e dytë. Jena në gjithë direkt, që ka arë shumë shpejt. Ishte momenti shumë i shpejt, vetëm ka marrë fëmijët asgjë. Absolutisht kati parë i gjithë. I gjithë. Dohën, po të futesh e mrena, dëzajnë të komplet. Gjova zhuëm, bërë jetë më rrugët edhe dollën dhe i talë, dhe unë shte pas fillu ujti duke dalë. Nëzirë makinën, 50 metra, 100 metra më rrugët këtu, ku këthejmë me nëzirë njerëzit, ujti më bërës. Ka edhe ujti punë 20 minuta që kam du. Dhe qa ora ka qenë ku ka vërshor ujma? Vërshor ujtë madhë ka qenë masosh 12, 11 e gjusë 12. Po ka parë makinë, jo? A nivelin të shti ka nivel 2 metra, i metra ka nivelin 1 metra. Ka qenë... Ndodhemi në fshatin Hasan të Fushë Krujës, ku dëmet duken qartë në këtë familje. Është familja e Bashkim Gjokës. Do të shohim brenda se çfarë ka ndodhur nga vërshimet e ujit mbrëmjen e dieshme. Si është situata juaj dhe kur e ndjet ujin?
O djalë, mu më ka ardhë bombë, 72 vjeç burë, si mërëm nuk më ka rastit një herë kja punë. Familjen time ka ardhë rreth 1 metër ujë. Në shtëpi e mren, e 1 metër shtëpia 2 metra. 2 metra mbi nivelin e tokës o këtu. Nuk më ka meta si sen me jetu. Frigorifer, lavatrice, bufe, shifni ju, divana, karrike, njën e tjetër nuk kam asnjë gjë. Unë i dërzu, në pensionist i dërzu, pas si mërëm nuk më ka bo vakini herë. Kom prit, kom bajt edhe njës familje tjerë mërëm. Dhe fëmijët vogël, një mush, ka net nosje këto me ne mërëm, ka 2 ditën, nëse s'kishën ku më shku, ka 3. Në një mëjnë tjetim në këta ditë si karmet. Tjetim në shif një generacion. Ndoqët kronikën e përgatitur me pamje të rënda, në fakt ku situata paraqitet problematike edhe në Fushkruj, është qarë tërsisht asfalti në urën e Drosë përgjatë aksit Fushkruj Milot. Ura e Drosë lidh 4 qytete, Fushkrujën, Mamurasin, Laçin dhe Milotin, por është bërë e pakalueshme. Prurjet e shumta kanë bërë që lumi derven të dalë nga shtrati, duke përmbytur rreth 1500 familje. Mësohet se niveli i ujit në derven ka arritur në 2 metra, ndërsa banorët e zonave përreth bëjnë apel për ndihmë. Janë pamjet më të fundit e mbërritura në News24 nga ura, ndoqët edhe pak më parë është ura e shëmbur e që lidhen disa qytete përmes kësaj ure. Fushkruja është një nga zonat më të prekura nga përmbytjet, ndërsa në situatë më kritike kanë qenë disa familje. Në fshatin Mallkuq, Ministria e Mbrojtjes ka ndërhyrë me anë të helikopterëve për të evakuar banorët, të cilët siç mund të shihni edhe përmes fotos, kishin hipur mbi terracat e banesave nga frika e prurjeve të mëdha të ujit. Një prej banorëve të këtij fshati ka apeluar për ndihmë në televizionin News24 duke sqaruar se po ju rrezikohet seriozisht jeta. Sipas tij, në këtë zonë janë 10 shtëpi të përmbytura. Po ndiqni foto dhe pamje nga zona për cilën flasim, pjesa e fshatit Mallkuq, ku ka ndërhyrë helikopteri, ndërsa tek këto foto shihet niveli alarmant i ujit. Është foto ku tregohet helikopteri që ndërhyn në ndihmë të evakuimit të banorëve. Për një situatë problematike flitet edhe në Novosel, pranurës së Mifolit, atje ku vjosa ka nisur të dalë nga shtrati, ndërkohë në disa fshatra ka nisur evakuimi i banorëve. Evakuimi po bëhet në zonën e Novoselës, Fitores dhe Bishan. Mësohet se janë evakuar rreth 3000 banorët e 6 fshatrave, banesat e cilëve preken nga lumi vjos. Banorët do të strehohen tek konvikti i shkollës industriale dhe tek pallati i sportit. Sipas autoriteteve do të ketë evakuim me forcë të qytetarëve nëse kundërshtojnë. Ministri Bujqësisë Niko Peleshi ka inspektuar nga afër situatën në urën e Mifolit në lumin Vjos, prej ku bëri apel banorëve të zonave përreth që të evakuohen sa më parë. Parashikohet një situatë kritike. Duhet shmangur katastrofa, deklaroi ministri Peleshi. Jemi pranë kufive të vitit 2015. Pra, parashikohet një situatë që mund të jetë shumë kritike edhe duhet shmangur katastrofa. Për këtë arsye, vlerësoj momentin për të bërë thirrje gjithë banorëve të zonave pranë brigjeve të lumenjve, të prejnve, pranë derdhjes në det, të evakuohen, të largojnë bagtit. Një proces që tani ka filluar, shtabi i emergjencave pranë prefekturës së Fierit me bashkinë e qytetit dhe gjithë forcat e tjera kanë bërë paralajmërimet e tyre. Ka filluar evakuimi dhe largimi
i baktive në Darzez, por situata do të keqësohet. Po mundohem ta mbajmë në kontroll edhe në intensitet të plot hidrovorët e zonës, të gjithë janë duke punuar, janë furnizuar me linja 2 fishet energjisë elektrike, pra energjia elektrike është e pandërprer, po punojnë me kapacitet të plot, por kjo është një situatë e jashtëzakonshme, duhet ta pranojmë. Kështu që për të shmangur çdo eventualitet, çdo katastrofë, shikoni që niveli i lumit Vjos këtu është në 6 metra, pra është në nivelin kritik. Ka mbritur në Fier kryeministri Rama, do ta ndjekim ka prononcimin e tij, janë pamjet e drejtë për drejta këto nga Fieri. Mbrin në terren pra zoti Rama për të parë situatën nga afër aty. Ka patur në fakt edhe një apel që ka bërë Lëvizja Socialiste për Integrim përmes zotit Vasili, kryeministrit vendit, që të shpallet gjendja e jashtëzakonshme dhe zoti Rama të dalë vetë në terren. Ja tek është kryeministri i vendit, është zona e Fierit kjo, po shihet situata nga afër, zonë problematike edhe Fieri ishte lajmëruar më herët që 24 orë më parë që Fieri dhe Vlora do të kishin probleme për shkak të intensitetit të rreshjeve. Jemi gjithmonë me pamjet e drejtë për drejta nga Fieri, ku sapo ka mbritur kryeministri Rama. Më herët ka qenë edhe ministrja e mbrojtjes zonja Gjaçka në Fier, ka dhënë informacionet prej andej, ja tek e shohim përsëri zonjën Gjaçka, që shoqëron kryeministrin Rama. Fier ka qenë edhe zoti Peleshi. Vetë zoti Rama pati edhe statusin e tij në Facebook mëngjesin e sotëm, ku fliste për një situatë të paralajmëruar. Është zona që po përshkon kryeministri, duke ndjekur edhe par terrenin. Vetë kryeministri Rama në statusin e tij të paradites së sotme shpreh se siç e paralajmëruar, jemi në situatë të jashtëzakonshme nga rreshjet e dëndura të shiut dhe pa pushim të 2 ditëve të fundit, kjo situatë po përballohet me angazhimin maksimal të gjithë strukturave shtetërore, të cilat ishin në gatishmëri të plotë dhe prej mbrëmjes djeshme janë në krye të detyrës duke ndihmuar qytetarët dhe familjet e prekura. Vijon statusi Ramës, gjatë natës janë shpëtuar nga përmbytjet dhe akomoduar në kushte të sigurta 315 persona. Gjatë ditës sotme pritet rëndimi i gjendjes, veçanërisht në pjesën jugore të vendit, janë marrë masat për menaxhimin e situatës në basenet e lumejve Vjos, Shkumbin dhe Seman, ku priten veprurje të shtuara. I gjithë shteti është në këmbë dhe do të jetë pranë jush ditë e natë për të përballuar situatën e për të garantuar sigurinë e jetës deri në normalizimin e plot të situatës. Lutem bashkëpunim me forcat e armatosura, strukturat e emergjencave civile, bashkitë dhe prefekturat. E pra ka qenë statusi i kryeministrit Rama. Mirë, do të rikthehemi kryeministrit Rama me të patur një prononcim nga ana e tij, ndërkohë forcat e armatosura janë në gatishmëri të plotë për të ardhur në ndihmë qytetarëve të rrezikuar nga përmbytjet. Ministria e Mbrojtjes Olta Gjaçka bëri të ditur se 315 persona janë evakuar në zonat problematike, ndërsa pritet përkeqësimi i situatës sidomos në jug të vendit. Gjaçka u bëri apel banorëve që të bashkëpunojnë me forcat e armatosura dhe strukturat e emergjencës për të garantuar sigurinë e jetës. Situata në Fier edhe në Vlorë, por jo vetëm në fakt, edhe në qarkun e Gjorkastris, edhe në qarkun e Beratit, edhe në qarkun e Elbasanit, edhe në qarkun e Korçës pritet përkeqësohet. Dhe problemi kryesor që kemi janë lumenjt, të cilët në fakt jemi duke i mbajtur në ndryshgim, janë lumenjt e Vjosis, të Shkumbinit edhe të Semanit, ku komunitetet buzë për lumenjve rrezikohen shumë seriozisht nga përmbytjet dhe e rëndësishme është që gjithë secili ta di detyrën e vet shumë sakt për të ndihmuar evakuimin në këtë moment.
Prandaj do t'i lutesha, ndani detyrat, intensifikoni maksimalisht prezencën tonë atje për të ndihmuar çdo njeri. Siguria e jetës të banorëve në këto zona të rrezikuara është absolutisht parsore për ne. Rregull, e rëndësishme është thuhet që për momentin kemi të dislokuar rreth 250 efektiv trupa në zonën e Fierit, jemi të gatshëm për të përballuar situatën e evakuimeve. Kemi 100 të tjerë që janë në gatishmëri atje dhe po përforcojmë edhe me efektiv të tjerë dhe kapacitete jo vetëm njerëzore, por edhe teknike edhe gjithë automjetet. Ndoqët Olta Gjashkën nga Fieri, ndërkohë Ministrja e Mbrojtjes po shoqëron dhe Kryeministrin Rama që ndodhet aktualisht në Fier me të patur prononcim prej tij, do të lidhemi për ta ndjekur drejt për drejt. Moti i keq ka sjellë përmbytje edhe në Shijak, 20 familje janë evakuar ndërsa lumi erzen është bërë zoti shtëpive të tyre. Do të ndjekim raportimin e gazetares Klodiana Axhiaj. Të dëshpëruar e pa shpresë banorët e lagjes erze në qytetin e Shijakut i bëjnë apel bashkisë por edhe qeverisë të ndërhyjë për të sistemuar shtratin e erzenit i cili 6 vitet e fundit i ka përmbytur po kaq herë banesat e tyre. Uji mëngjesin e sotëm ka arritur 1,5 metra apo 2 metra duke mbuluar edhe katet e para dhe rrezikon që uji të shkojë deri në katet e dyta ku janë të strehuara disa familje. Karashiu ke korende. Na merë plak, kam fiksa atje dhe rjerët. Kam vetëm burrit smuni invalid, vetë jam smuni i sy. Gjes nga ora 5 e gjysë u ishte në vot. Pastaj për gjysmë ore u fut katë parë. Fëmijët ku i ke? Shkojmë në Fier, po flet tani Kryeministri Rama, e ndjekim. Pritet flas Kryeministri Rama, shoqëruar edhe nga drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit zoti Çako, ndjekim. Puna që ju gjithë po bënin në këto momente, duke krijuar një mundësi të shtuar për njerëzit që mund të informohen, mund të ndjekin situatën përmes ekraneve. Unë dua mbas parë falenderoj Edicion Bashën, sekretarën grafike, i cili sjell në mbrëmje shprehu mirëkuptimin për të ndërprerë diskutimet që ishin rënë në ditës lidhur me buxhetin nga ana e opozitës dhe për të na dhënë mundësinë që ta ndryshojmë seancën në një kohë të arsyeshme, në mënyrë që pastaj të ishim në krye detyrës. Dua të falenderoj shumë sinqerisht Ministrën e Mbrojtjes, e cila prej atij momenti deri sot ka qenë vazhdimisht në terren gjatë gjithë natës, bashku me forcat e armatosura, me grupet e organizuara të policisë shtetit dhe të emergjentave civile. Besojmë që kemi gatishmërinë më maksimale se asnjëherë tjetër, sepse kemi ndjerë edhe mësimet e këtyre të shkuara, por edhe kalimi i emergjentave civile nën vazhdimin e Ministrisë së Mbrojtjes i rezultati i reformës që ne kemi nisur ka përfitueshmërinë e vet. Situata ishte e paralajmëruar, natyrisht që fuqitë njerëzore jo tonat apo logjistike, jo shteti sa do të fortë, sa do të madh në këtë rast janë kufizuara. E rëndësishme është që deri tani farë operacioneve shpëtimit posaçërisht gjatë natës, që ka qenë vërtet shumë e vështirë, pastaj dita është siguruar që të mos kemi humbje njerëzish, por fatkeq ka humbur jetën një punonjës i OSHE-s në krye të detyrës, dhe unë shpresoj të gjitha ngushëllimet familjes me shpresë që do mundem i vizitoj dhe drejt për drejt për t'i shprehu të ngushëllime shumë shty
me njërin dhe respektin më thellë për njeriu që duke i shërbyer publikut një punojnë të shtetit nda faktikisht tragjikisht në jetën. Duhet falenderoj edhe prefektët, kanë bërë një punë të shkëlqyer, kanë koordinuar më së miri dhe patjetër edhe kryetarët e bashkive, pa dallim, të gjithë edhe bashkive për gjithë punën që kanë bërë dhe të bëjnë, dhe në fund fare duhet përsëris apelin që të gjithë qytetarët në zona e parenuara si zona të prekshme në vijim, pasi parashihet një fryrje e mëtejshme dhe sipas gjitha gjasave e lëvizjosës nga fryrjet që vinë prej Matancësirit dhe që të kësaj prekjen e shumë zonave në të thellë, në mënyrë që të jenë vazhdimisht të vëmendshëm dhe të përgjigjen ashtu siç duhet kërkesës të strukturave për të evakuar, për të spostuar. Ministria e Ujësisë, Ministria e Infrastrukturës, Ministria e Shëndetësisë janë po ashtu plotësisht të angazhuara. Shpëtojmë jetën e njerëzve, mos kemi humbje njerëz, shpëtojmë sa të mundemi paktit, dhe pastaj u del dielli vjen pjesa tjetër e bilancave dhe përpjekjeve për një parim. Kjo besoj është pamja për momentin e kësaj situate. Theksoi përsëri situatën e paralajmëruar zoti Rama, disa operacione shpëtimi janë zhvilluar gjatë natës dhe ajo çka është më rëndësishme shpëtimi i jetës së njerëzve, ndërkohë që lumi Vjosa pritet të dalë nga shtrati. Zoti Rama ndodhet në Fier, i shoqëruar ju e patë edhe nga Ministrja e Mbrojtjes zonja Xhaçka, por kështu drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit zoti Aki Çako. Ndërkohë, përsa i takon informacionit që Bashkia e Tiranës shpërndau për ujësjelljes kanalizimet për ujin e pishëm në Tiranë për shkak të turbullirës së tij në liçenin e Bovillës, do të kemi tani nën kryetarin e Bashkisë së Tiranës në lidhje të drejtë për drejtë telefonike, zotin Arbi Mazniku. Arbi, përshëndetje. Përshëndetje. Për çfarë situate mund të flasim për ujin e pishëm, kur pritet të përmirësohet? Atë prurjeve të mëdha të shiut gjatë ditës së djeshme, gjithë burimet që furnizojnë liçenin e Bovillës, i cili është burimi kryesor i ujit për qytetin e Tiranës, ka sjellë një rritje shumë të madhe të turbullirës në ujë. Pra, ujrat me vrull të madh që kanë ardhur drejt liçenit kanë turbulluar në një nivel shumë të lartë ujin. Për referencë, indeksi i cili mat turbullimin e ujit për që uji të jetë i futshëm në pikën e përpunimit dhe të 50 dhe në 65 është 13.000 në këto momente, që sot përrjedhoj kapaciteti jonë për muslion për të përpunuar ujë për të bërë të pishëm, në këto momente është e blokuar. Ne përshpresojmë që rënja e rreshjeve në orë të vijim të sjellë rënjen e volumit të ujit që futet në liçen dhe përrjedhoj ujit filloj të dekantoj dhe të ketë mundësi të rifillojmë hapjen e pikës së përpunimit. Në këto momente, thirrja jonë për qytetarët është që në orët e vijim të kursejnë ujin e pishëm, ka pasur furnizim me ujë gjatë natës së djeshme, të kursejnë sa të munden ujin e pishëm dhe që kemi mundësi të përballojmë situatën e mundshme me mungesë uji në orë të vijim. Zoti Mazniku, a rrezikon Tirana të mbetet pa ujë të pishëm, duke qenë se intensiteti i shirave do të vijojë edhe për orët në vijim? Në qoftë se situata do të vijojë me këto ritme, rrezikojmë që të kemi 24 orë të qytetarësh që një pjesë e qytetit të mos furnizohet me ujë në oraret e rregullta. Nga ana tjetër, ne jemi duke tentuar të furnizojmë maksimalisht nga linjat sekondare të qytetit, që thot burimet e Shëmërisë dhe burimet e tjera, aq sa mundemi nga qyteti, dhe kemi një grup të madh me botë të cilat të furnizojnë pikat kritike të qytetit, që janë spitale, azile, konvikte dhe gjithë qendrat e tjera sensitive të qytetit. Po, unë ju falenderoj për informacionin që përcollet. Faleminderit juve. Ishte Arbian Mazniku, në kryetari i Bashkisë së Tiranës. Janë 20 bote të cilat po operojnë në të gjithë Tiranën, por i mbushen me ujë. Ato që po furnizohen më së shumti janë
spitalet, maternitetet, azilet, kudo ku ka më tepër nevojë emergjente për ndihmë dhe për ujë. Me Enver Doçin do të lidhemi tani drejt për drejt në Dibër për të parë se cila është situata atje. Enver, përshëndetje. Përshëndetje, situata në qarkun e Dibrës nga moment në moment e keqësohet. Në 10 shtëpia mund të thonë janë të dëmtuar dhe të shembura nga rrëshqitja e tokës. Më problema është në luzninë të Dibrës, se ka rrëshqitje her pas here dhe rrezikojnë dhe disa banesa të tjera të shemben, plus që 3 banesa janë shembur të mbrëm totalisht. Kena morë informacion që në fshatin Griknok janë nisur nga 12 konviktor nga Dibra dhe kanë mbetur të izoluar prej 5 orësh. Që vjeni është lemi fundit që na vjen nga Griknoka e Dibrës. Problem tjetër mbetet e disa banesa në mat, në brys të matit, mund të thamë janë të izoluar prej që mbrëm në orën 6, pasi ata janë të rrethuar komplet nga ujti dhe nuk dalin dot, nuk depërtojnë dot për me dalë në rrugë kryesore. Ka dëmtime rrugëve në të gjithë qarkun e Dibrës, janë dëmtuar 4 ora në qarkun e Dibrës, ose mund të thamë në fshati Selisht në Dibër është pa komunikuar që është dëmtuar ura që lidh të fshatin në qytetin e Peshkopisë. Enver, janë evidentuar emergjenca shëndetësore? Ani për dhe në këtë moment që po flasim, ne kena patur kontakt dhe me spitalin e Bujqizës, po kështu dhe me Dibrës dhe me të Matit, dhe në këtë moment që po flasim për fatë të minë nuk ka patur të sëmurë. Por probleme ka tani në disa zona rrezikohet të mbeten pa ujë të pishëm, pasi ka rrëshqitë toka në disa fshatra të qarkut Dibrës, ka patur rrëshqitë tokash dhe kanë janë futur tubacionet. Po kështu një lajm i mirë vjen që gjithë qarku Dibrës tani është furnizuar me energji elektrike, që mbrëm ka patur probleme dhe 300 punonjës të OSHA-s dhe 20 mjete kanë qenë në gatishmëri të plotë. Po kështu në gatishmëri të plotë është policia e Dibrës dhe ushtria janë në gatishmëri të plotë dhe janë në shpërndar në disa njësi administrative si në Lur, Kalane Dodës, Ostrën janë shpërndar policia dhe ushtria për të ardhur në ndihmë në disa këto zona që kanë mbetur të bllokuar. Se për arsye të rrëshqitjes të rrugës ka krijuar shumë probleme. Tani në këto momente që po flasim, rreshtet e Borës kanë vazhduar në disa zona të thella të qarkun e Dibrës, si janë njësi administrative Lur, Kalea Dodës, Ostreni dhe Trebishti janë zbardhur nga Bora dhe ndoshta dhe do të binë dhe rreshtet e shiut që po mbajti kjo situatë që kur është në këto momente do të ketë shumë probleme dhe shumë përmbitje në qarkun e Dibrës. Kena shumë telefonata qarku Dibrës që janë dëmtuar, kanë rrëshqitur vendi dhe janë shembur dhe banesat e tyre. Dhe janë evakuuar, mund të themi me 3 familje në luzninë të Dibrës, që ato për momentin janë të strehuar në kondiktin e Dibrës në tek shkollë profesionale, po kështu pritet të evakuohen dhe disa familje në brys matit për arsye që janë përmbitur nga ujtë. Kjo është situatë e Dibrës. Enver, faleminderit për çdo detaj që përcolla. Faleminderit dhe juve. Ka reaguar sa kaq kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha, viziton familjet e prekura nga përmbytjet në bashkinë e Kamzës, ndodhet në terren Zoti Basha, valia si zona e frutikulturës është më e prekura nga shkarkimi i liçenit të bovillës dhe rreshjet e dëndura. Basha e ka kërkuar qeverisë të bëjë gjithçka për të ardhur në ndihmë banorëve dhe i këshilloi ata të bashkëpunojmë me emergjenca civile për të shmangur çdo humbje njerëzore. Banorët ju ankuan kreu të opozitës për braktisje nga autoritetet qeveritare dhe se deri tani ja kanë dalë vetë ose me ndihmën e bashkisë. Situata në Kamës, për cilën ne ju përcollëm pak minuta më parë edhe përmes lidhjeve të drejtë për drejta, por edhe reagimeve që kanë mbritur nga Bashkia e Kamzës teksa ankohen për qeverinë se i ka lënë në harres apo në hije. Ndërkohë, vionit të ndiqni pamje nga evakuime në zona të ndryshme. Kjo është ura e Gjonës, evakuim ku është zona afër Kamzës, ku është ardhur në ndihmë dhe 9 vjeçares para dhe tetraplegjike për t'u transportuar, për t'u evakuar. Informohemi se lumi Osum ka dalë nga shtrati. Eneda Petova do t'jap informacionet më të fundit. Eneda, përshëndetje.
Atëherë, pak minuta më parë, lumi o sum ka filluar dalin e tij nga shtrati, nga pjesa perëndimore, dhe më e rrezikuar vazhdon të mbetet zona e lagjes Goris, ku pritet nga momenti në moment që lumi të rrisi kuotat e tij. Shtabi i emergjencave është në gatishmëri të plotë dhe është bërë evakuimi i rrugës kryesore të lagjes Goris nga të gjitha automjetet, pra nuk po lejohet me qarkullimi i mjeteve në rrugën kryesore të lagjes dhe i këmbësorëve. Situata është problematike edhe në Skrapar, ku rrezikohet në qoftë se prurjet e përrojit të guakut, që është degë e lumit o sum, do të vazhdojnë me këtë ritëm, rrezikohet përmbytja e ujësjellësit të Skraparit. Po, Enida, faleminderit për informacionin. Faleminderit juve. Është ky pra informacioni më i fundit teksa lumi o sum del nga shtrati, ju kemi informuar minut pas minuti në të gjitha zonat e Shqipërisë, qytet më qytet, rreth më rreth, për të parë se ku janë zonat më problematike, ku po ndërhyet, ku po evakuohen dhe ku niveli i ujit është më kritik. Do të shkëputemi për publicitet, por do të rikthehemi për çdo informacion të ri, pamje që vijnë nga terreni, nga gazetarët tanë dhe raportimet e tyre. Për çdo informacion tjetër mund të klikoni në balkanweb.com, ndiqni me detaje, video, foto nga terreni, nga e gjithë Shqipëria dhe informacioni përkatës. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, kthehemi pas pak.